kolegët, operatorët. Dëgjoj që ka pasur shumë kolegë. Shërim sa më shpejt. Do të bëjmë? Po. Do të jepni një mbase që prononcim për zgjedhjet e ditës djeshme në Kosovë? Spari dua të uroj Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin, lëvizjen vetëvendosje për fitoren e zgjedhjeve në Kosovë. Uroj nga zemra gjithë forcat politike, institucionet qytetare të Kosovës për një proces zgjedhor model me standarde europiane, shembullor për Shqipërinë dhe mbar Ballkanin. Kjo në vetvete është një arritje e jashtëzakonshme e qytetarëve të Kosovës e Republikës së Kosovës. Kosovën e presin sfida të mëdha përpara, ndaj i uroj fituesve të zgjedhjeve, Albin Kurtit, Vjosa Osmanit, lëvizjes vetëvendosje, po dhe partive tjera politike, që të bëjnë gjithçka në sfidat që i presin për përmbushjen me sukses, kam besim se do të bëjnë gjithçka në përmbushjen me sukses të pritshmërive të qytetarëve të Kosovës dhe në kapërcimin dhe përballjen me sfidat me qëllim që Kosova të vazhdojë rrugtimin e saj të pandalshëm drejt integrimeve euroatlantike dhe zhvillimit saj ekonomik dhe social. I garantoj që sot dhe akoma më fort, nesër, pas zgjedhjeve të 25 prillit, unë dhe Partia Demokratike do të jemi në krahun e tyre për të bashkëpunuar sa më fuqishëm në përfitim të ekonomisë, zhvillimit dhe punësimit të qytetarëve të dy vendeve tona. Zoti Basha, një ditë më parë i përmendët kryeministrit Edi Rama edhe premtimet, le të themi, dhe zotimet e tij në prag të fushatës zgjedhore. Mendoni se qytetarët do t'ju votë besojnë vetëm se qeveria Rama nuk ka plotësuar, le të themi, disa premtime? Dje unë ju listova vetëm 9 premtimet e Edi Ramës me cilat ai kërkoi votën dhe shqiptarët tashmë i mbajnë mend shumë mirë një pjesë prej tyre. 300.000 vende pune, shëndetësinë falas, legalizimet falas, uljen e taksave për 97% shqiptarve, heqjen e TVSH-s për bukën, për vezët, për qumshtin, uljen e kostos jetesës, e shumë të tjera. Por nuk janë 9, janë 10, janë qindra premtime që Edi Rama ka bërë dhe cilat nuk i ka mbajtur. Ndaj dje, vetëm ju kujtova një pjesë të vogël të këtyre premtimeve. Sikundër bindjen time që është bindja e çdo qytetari shqiptar dhe çdo qytetari normal, që një kryeministër që nuk i mban premtimet me të cilat vjen në pushtet, nuk ka drejtën morale të kërkojë një mandat tjetër. Tani, jo vetëm që nuk ka kërkuar falje, që s'ka mbajtur asnjë premtim të vetëm, asnjë premtim të vetëm në 8 vite. Ku i ka pasur të gjitha pushtetet, por tani po vjen me të tjera premtime boshe. Vetëm propagandë, asnjë premtim të mbajtur, vetëm dështime. Rezultati, Shqipëria ka ngecur në vend numro. Shqiptarët ka ngecur në vend numro. Shumica dërmuese e shqiptarëve sot janë më të varfër se më përpara, kanë më pak para për të shpenzuar se më përpara. Papunësia është rritur. Në veçanti papunësia mes të rinjve, është bërë një plagë e madhe e cila përkthehet në emigracion. Shqipëria ka mbetur vend numëror, ndërkohë që të gjithë vendet rreth qarkut nesh kanë bërë progres. Sigurisht sfida ka dhe ka për të patur gjithmonë. Po me të njëjtat sfida janë përballur dhe vendet e tjera dhe kanë bërë përpara. Përgjegjësi i vetëm që Shqipëria ka mbetur në vend numëror është Edi Rama. Shkaku i vetëm është sepse ka bërë shumë premtime dhe s'ka mbajtur një premtim të vetëm. Dhe tani, e vetmja gjë që bën, do të na sjell premtime të reja 2 muaj para se shqiptarët të japin me votë verdiktin që meriton çdo kryeministër që bën premtime, por nuk i mban. Me 25 prill, Rama humb, Shqipëria fiton, shqiptarët fitojnë. Ju faleminderit, ju uroj një për arrestimet e spa.